Protestave të vogla, po edhe zërit të qytetarëve, të cilët nuk janë gjithë dhe është pikërisht ky skepticizëm historik i cili e bën të dyshues pikërisht realizimin e atyre pikave dhe objektivave të dokumentit të BE-së dhe ky lloj skepticizmi i qytetarëve është arsyeja kryesore të cilët ato sot janë në shesh dhe kanë ngritur situatën e alertit pikërisht nga mungesa e besimit të tyre, nga mungesa e besimit se pavarësisht që përpjekjet që bëjnë qeveritë për ta shu zërin e qytetarëve, ekziston edhe një skepticizëm, një mosbesim, i cili është i ngulitur thellë në historicizmin e tyre. Kemi parasysh qeverisja të konsumon, jemi në mandatin e përfundimit të tretë dhe ai kërkon një mandat katërt, një mandat i cili dihet tashmë të gjithë qeveritë konsumohen dhe kërkon përmes kësaj që të ridal, ta rifitoj një besim i cili është thyer dhe diçka e thyer është shumë vështirë për të ngjitur, por që pikërisht për këtë arsye që ekziston ky mosbesim qytetar i cili ka bazë reale që vjen pikërisht edhe nga arroganca e qeverisjes, nga mosdëgjimi i zërit qytetarëve, moszgjidhja e problemeve të tyre, anashkalimi i tyre e shumë të tjera, të cilët dashë janë dëshmu përmes edhe, po themi, historikut të protestave që kanë ngelur pa një përgjigje, pa një rezultat, po ashtu edhe po themi edhe konsultimet formale. Shpesh investimet strategjike që janë bërë në Shqipëri kanë një detyrim ligjor edhe për të dëgjuar zërin e qytetarëve, jo vetëm ato strategjike, por të gjitha të cilët prekin interesat e qytetarëve dhe komuniteteve. Është një detyrim ligjor në kuadrin e standardit të Bashkimit Evropian, por në rastin e realitetit shqiptar, ato më së shumti janë bërë formale dhe ky zë nuk është dëgjuar dhe janë anashkaluar apo janë manipuluar, qoftë tryeza e dëgjesa e publike e konsultimeve. Ne së fundi ishim dëshmitar edhe një farse që lidhesh me debatin apo me konsultimin publik për reformën territoriale dhe ndryshimin e hartës administrative, ku me një vendim politik arbitrar synohen të fshihen nga harta politike një numër i madh bashkisë ku prekin direkt jetën e qytetarëve dhe si i tillë kjo pakënaqësi ekziston edhe për shkak të historiku dhe fakti që edhe një dan forca dhe arroganca e pushtetit, e cila vjen për shkak të numrave, e ka bërë atë të cilët perceptimi i publikut të jetë i tillë sa që çdo lloj zëri i ngritur ndaj qeverisë do të jetë i humbur në kuptimin i harruar, sepse nuk e ka peshën e asaj që mund ndryshohen. Ne kemi parasysh disa nisma të cilët janë bërë edhe nga shoqata, aktorë të rëndësishme dhe partitë politike, të cilët kanë kërkuar ndryshimin e ligjit për referendumin apo janë marrë nisma të tillë dhe ky zë ka humbur, në kuptimin nuk e ka pas atë fuqinë e saj vendimarrëse për të ndryshuar atë vendimet publike. Kemi parasysh edhe zhvillimet e fundit në parlament, në jetën politike, aty ku përfaqësuesi i një partie politike të opozitës, edhe në minorancën e vet, ngre zërin e shqetësimit qytetar për një numër të problemeve, por edhe në mënyrë arbitrare, në mënyrë arrogante, ai përjashtohet nga jeta politike në kuptimin për merr një masë administrative, pse? Sepse çfarë ka një qëndrim të tij për sa i përket problemeve të caktuara, sikundër edhe vetë opozita gjithmonë ka ra pre e numrit të kartonave dhe nuk është dëgjuar zëri i qytetarëve. Dhe pikërisht për këtë arsye ekziston ky lloj mosbesimi midis qytetarëve dhe qeverisës. Dhe qeveria përdor këtë dokument edhe si një strategji, si mekanizëm pikërisht për të rritur llogaridhënien dhe si kundër edhe për të ndikuar edhe në vendimarrjen e saj përmes kësaj dëgjese, por skepticizmi ekziston. E qartë. Zoti, nga ana tjetër dokumenti flet edhe për kujdesin dhe cilësinë e shërbimeve. Mendoni se do të ketë përgjegjësi për zyrtarët të cilët dështojnë në ofrimin e këtyre shërbimeve dhe nga ana tjetër nëse një ministër apo institucion nuk përmbush objektivat e dokumentit BESA, çfarë ndodh? Mendoni se do të ketë pasoja konkrete? Po e nderuar absolutisht, po kjo është standard për hir të vërtetës në çdo lloj qeverisje ku titullari i çdo institucioni, aq më tepër një ministri, lidhet performancën e punës tij me arritjen e objektivave politikë, ekonomikë sipas strategjive sektoriale që ato kanë dhe drejtojnë dhe si i tillë në rast se nuk do të realizohen si të tilla, nuk ka arsye pse të shkruani një dokument të tillë, por kjo tregon faktin që është një hendek i madh midis asaj që premtohet dhe asaj që realizohet dhe si i tillë për të rritur edhe shkallën jo vetëm presionit, po edhe të përgjegjësisë në dukje, është parashikuar si i tillë, si i tillë, po kjo nuk ka arsye për të qenë i tillë, sepse automatikisht çdokush është i larguar apo edhe i emëruar, sepse kjo varet më së shumti nga vullneti i kryeministrit. Kemi një kryeministër fuqiplotë, i cili vendos vetëm për çdo gjë, në kuptimin e asaj që është ai sa kryeministër është edhe ministër dhe nuk kanë autoritet të gjithë varësit e tij në raport me fuqinë vendimmarrëse tillë dhe si tillë vendimet që lidhen me emërimet apo shkatërrimet ka qenë të tilla, madje ne kemi dëgjuar edhe zëra ku janë bërë publik, ku nuk dinte absolutisht X ministër apo X titullar institucioni sepse do emërohet në këtë vend apo do të shkarkohet. Ata kanë ardhur në mënyrë të beftë, të palajmëruar dhe pas një analizë dhe konsultim dhe ka qenë më tepër një qasje individuale. Por përballë kësaj situate, kryeministri tenton edhe të vetë t'i mbajë në presion, duke thënë që keni detyrimin për të përmbushur të objektiva dhe si kush është në nefin e perit që lidhet me pikë përmbushjen e tyre. Në të kundërt do të marrët vendimet përkatëse, por më tepër është një diçka formale se sa për të rritë përgjegjësinë, për të rritë përgjegjësinë dhe llogaridhënien në raport me qytetarët dhe objektivat të synuara. Zoti Elezi, nga ana tjetër, Besa kërkon që vendimet të bazohen në prova dhe evidencë nga ana tjetër. Cilat vendime të mëparshme të qeverisë mendoni se do të rishikohen në bazë të këtij standardi? E nderuar, kur themi vendimet, kjo është një parim esencial në gjitha vendimmarrjet që lidhet, që merr për bazë dhe ka input kryesor informacionin. Kur themi informacionin, në faktet e rrethana, si kundër gjykata që merr vendimet bazuar në fakte dhe rrethana dhe prova dhe si e tillë edhe është një parim universal. Kjo nuk ka arsye pse të përmendet si e tillë. Por nuk besoj që vendimet do të kenë efekte prapavepruese sepse ato i kanë prodhuar si të tilla. Pa dashur të kaluar në projekte nominale, askush nuk mund të marrë vendime për t'i anulluar apo t'i delegitimuar ato për shkak faktit që janë formalizuar apo janë për shembull investimet kapitale strategjike në ura, në ato rrugë, shumë e shumë projekte, është shumë e vështirë për t'u anulluar sepse do të ballafaqo ka klauzola të tilla këto lloj marrëveshjes, të cilët ekspozojnë risqet financiare, ekonomike, po dhe jo vetëm qeverinë shqiptare dhe entet prokuruese për dëmshpërblime të tjera. Ndërkohë që pra aq kohë sa që nuk janë realizuar disa projekte të cilët janë objekte dhe i ankesave, i protesta, që qoftë rasti i Zvërnecit apo i rasti i investimit për zonat e mbrojtura apo ato të ligjin për zonat malore, e kështu me radhë, si i tillë do të përballë këtij presioni normalisht qeveria reflekton duke marrë për bazë edhe zërin qytetar dhe fakte dhe prova, do të thotë që nga ana formale do të plotësohen të gjitha ato kritere që lidhen me dëgjesën apo vendimmarrjen përmes pjesëmarrjes, ai që quhet parimi kryesor, dhe kemi parasysh të gjitha të tjera do të marrin konsiderat të zë qytetar. Në këtë sens mendoj që kjo vendimmarrje do të shoqërohet me prova dhe me fakte, por që është shumë vështirë që të rishikohet ndonjë vendim, përpos atyre të cilët ende janë në fazën e diskutimeve apo në fazën e mosrealizimit. Këto po janë të dëgjuar, kemi parasysh qoftë ajo e Zvërnecit, po ashtu edhe të tjera, të cilët kanë një lloj një ndjeshmëri të lartë edhe publike për shkak të asaj që protestat i bën, do të thotë që zëri qytetar i bëri që debatet për çështjet sensitive të jenë pjesë e debatit publik, ha? Tanë gjithë këto investime, rasti i për ato që quhet Flamingo, protestat e Flamingos apo të gjitha tjera ato të Alpeve. Të paketa e Alpeve, të cilët kryeministri mori nisma edhe për dëgjesën me publikun, në aty që i shembi njëherë, ndërkohë që nga ana formale shkoi e dëgjoi edhe zërin qytetar në banorët të Thethit, për t'ju mundësuar atyre edhe një mundësi investime, por në vetvete ishte një autokritikë, një autokritikë edhe një reflektim i këtij presionit qytetar që ishte përmes protestave. E qartë.